갔다 했어. 지금 많이 소골이나 세게 보니 호텔 샀더니 도산 도산 이사가 뭐 배트 무슨 시시 이다 요데. 에쿠토 에쿠토. 세란 치고 돈도 안글레세. 예 수미. 그렇. 이다 아슈팟. 아하. 예 아슈팟. 모함만 드리지 파티 도산 오너니아 고리샤나 야민 내 포토 내다 감런 센 쇼테미 몬 다리네 데투 트레티 방그런 감그런 이 트랙 내 레스토랑 룩소스 니안이 인테 레스토랑 디 프레시덴디 감피게도 노 호텔 아인네 나시콘데 시 미엣 피티미 Normal, normal, normal. E kuptoj, isha e qartë dhe kuptues. Ai ishte përfitues. Pra, ti erdhi kombëtare shqiptare ke dera shqiptare. Tani, unë kisha takim me presidentin e Olympiakosit. Unë kisha mbyllë po thuj se muhabeti me Olympiakosin. Po? Thjesht ishte, ata kishën tërguar në ambasat greke vizat e mija. Po unë nuk veja do të tiram. Ishte ajo momenti i rëmujrave që po vinte 2 prilli. Dhe unë nga të veja në Tiran i ka në kakavi. Dhe unë bi një qik takimi se unë isha takuar me Salihar Elin, kur kishëm deshjen flamurtari me Olympiakosin, ishte për kërkesa, ishte plojnë, blajnë, trajnerë, a i tonë të e tha unë e tua. Dhe Salihar Elin, presidenti Olympiakosin, më priste. Dhe kur i thash unë që jam për në Athinë, Okej, thaj, jemi një makinë, shofer dhe përkëthys. Përkëthys është miku im, shoku im Belaj. Pa. Shofer ishte doktori dhe makinë. Ne në 12 e qësëm kemi qenë në Isuit, në hotel Staley. Unë bëja Belajnë, u qëtësuam, rrët 5 orë unë thimi atëre. Ka ora 7 e minisur, 7 e qësëm kemi qenë 12 një, faret me qaore shkojnë. Pa, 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 pa. Dhe unë kisha takim me Salihar Elin. Okej, më tha, presidenti Janinës, ti vazhdojmë, mua petë të unë të janë, jam në priti dhe nuk t'ilë të para Olympiakosin. A ti e mund të këtë qenë edhe një kapim taktik i mi, ose mos një ori Belaj, po të në dojë që i të qeshi se ka qenë prezent. Po, prezent. Unë nuk e kisha i tenë, e futbolit kapitalist. E qartë, e qartë. Isha që kërë lartë. Kuptoj shumë mirë se nga vjeti e nga kultura jote. Ti do jesh homogen. Jo vërë jetër jote. Më ka thënë homogen. I thashon jo jam shqiptarë. Po punë e madhe që a i dhe unë dhe kam tre të uaj dhe ka që shërë gloria. Ti ti eshe dhe Afrikanë, thë mua. Unë do të marë për të të thusë në ekip. Aje kishe për pretext. Aje kishe për... Aje kishe këtej, më ndjenë, unë kishe këtej. Exakt, dhe ti kisha adhë jo, dhe jo. Unë s'jamo një... Palidhje, jo, jam shqiptari dhe. Okej, thë mua, unë dhe iku, kishe një takim ditën e dytë, vinë me një ofertë tjetër, më thotë, okej, thë, Mihali Qef, do i këtë në 10 orë, dhe iku. Po? Donë, i pje që i sori, ja të rekon që iku, më kërë se më gjeu. Më tha mua, okej, tha, do të blejë unë, tha, do t'ja të dhanika. A, u kryu apsira. I them unë, pëllaj, që është dhanika, borgë. Borgë unë e kisha shumë të rëndë, nga që unë isha qikë në gjendje, kisha. Dhe në fundë muajtë vinde që toni, tua qikë poshë shekherë, vaj, këto mja po adhë. Shko, është edhe niveli ullët të... Nga vinim me nga gjerë. Jo, unë ishe, ishe të zero. Po jo, kam i den që... Pantaj dhe po të punon me manager. Kam i den që ti, ndryshet qik nga këta lojtarët e tjerë, këdhe qik krenarin tënde. Dhe më dhe, ka përshë...